Ndërsa prodhimi i shashit në Lazrat është kthyer në një industri që prodhon qindra miliona euro, punëtorët e krahut po vuajnë pasojat e përpunimit të drogës. Dhjetra gra e vajzat të reja kanë filluar të kenë probleme shëndetësore për shkak të kanabisit. Alarmin e japin mjekët e spitalit të Gjirokastrës, të cilët sqarojnë se ditët e fundit është rritur numri i personave që kanë kërkuar ndihmë për shqetësime të natyrës kardiovaskulare dhe alergjike. Madje ka pasur edhe raste kur të sëmurët kanë marrë ndihmë mjekësore duke u trajtuar në pavionet e spitalit. Pothuajse 2 muajsh në fundit kemi pas mjaft raste çdo ditë. Pothuajse kemi pas raste që vijnë nga me intoksikacion nga hashashi. Të gjitha këto raste që paraqiten këtu marrin mjekimin e parë në urgjencë, trajtohen këtu dhe pastaj shkojnë në shtëpi. Po ashtu, rastet janë më të rënda i kemi trajtuar në pavion duke i shtruar. Policia vazhdon të ketë Lazaratin një zonë jashtë kontrollit të saj. E ky pasivitet po shfrytëzohet në maksimum nga trafikantët, të cilët edhe për shkak të kohës së mirë kanë organizuar mbledhjen, pastrimin dhe paketimin e drogës në ambiente të hapura, ku fatmirësisht ndikimi i saj në aparatin e frymarrjes është më i pakt.